Në vazhdim aktiviteteve për 150 vjetorin e qytetit të shtunën do të organizohet turneu ndërkombëtar i boksit për nder të 80 vjetorit të lindjes së boksierit të parë Ferizajas Muharrem Mehmeti. Përgjegjësi i sportit në Ferizaj Bashkim Haxhi Musa dhe sekretari i Federatës së Boksit Latif Demolli kanë dhënë detajet e organizimit të këtij turneu. Kemi organizu shumë aktivitete, po një ndërto është edhe turneu ndërkombëtar i boksit i cili mbahet të shtunën në ora 17 në palestrën e sporteve në Ferizaj, i organizuar nga Komuna e Ferizaj dhe Federata e Boksit të Kosovës. Pregaditjet i kemi parafru thuja se në përfundim e si për jem, ajo pjesa teknike që i ka taku komunës, ne thuja se e kemi përfunduan, tu e marë pe i ringut, ndryqimin, palestra mranda dhe jashtë e kështu që e, jemi parafru. Ne veç 2 muaj ditë kemi tu përgatit për këtë eveniment të madh, për shkak se si që bashkimi na ka me anë të komunës detratit të sportit, e kemi para parë këtë eveniment, edhe pse është në vlugin e garave ndërkombëtare dhe kombëtare shumë madh muaj i qeshur, e ka ardhur koha që me të shtunën ta marrim në eveniment ndërkombëtar për shkak të 150 vjetorit të fërmit të qytetit Prinë dhe Muharrem 80 vjetorit Tina, si që ceke një legjende gjallë, dhe besoj që kemi apruar të shtetet pjesë marrëse të Bullgaria, Maqedonia, Shqipëria dhe Kosova, 4 shtete, do të zhvillohen gjithsej 10 luta, 2 luta kemi juniore si para luta dhe 8 do t'jenë senior lutat kryesore. Boksiri i parë Ferizajas thot se boksi në kohën e tij ka qenë në gjendje më të mirë se sa tash. Boksin e për cili, po atëhere ka qenë më ndryshe, se qysh me thonë, është më kvalitet ka qenë për para se që tash, atë ku, temen, ka posë boksira cilësor shumë. Se duhet vlerësuar ikonat që bën diferencën në sport, të thot edhe bashk familjari ish boksierit Ibrahim Gjemajli. Këto figura, jo në këtë rasë është për cilem, por edhe të tjerat do të afirmohen dhe më stimbuloj pluri i harresës. Ne sot më shumë se kur kemi nevoj për afirmimin e vlerave të mirëfillta sportive, kulturore e kombëtare. Prandaj, ne kemi hasë për krahje të gjithë mbashme për këtë, se bacilem i kalon edhe soazat e sportistit është institucion në vete i bamirësijës. Ky turnej do të mbahet të shtunën duke filluar prej orës 17 në Pallatin e Sporteve Bill Clinton në Ferizaj.